Inspektoriati për ambient jetësor ka sjell vendim për ndalimin e punimeve për ndërtimin e ski liftit me gjashtë ulse në qendrën e skijimit Kodra e Diellit, pasi që inspektorët e tyre kanë vërtetuar se ndërmarrja publike Elem nuk i ka dokumentet e nevojshme për ndërtimin e teleferikut dhe nuk ka siguruar as elaborate për mbrojtjen e ambientit jetësor për lokacionin ku kryen aktivitetet ndërtimore. Kanë filluar me punë pa dokumentacionin e nevojshëm. Ne kemi dërguar ekipet tona të cilat kanë konstatuar këtë gjendje. Deri tek Elemi kemi dërguar vendimin për të urdhëruar firmën kontraktuese që të ndalojë me aktivitetet ndërtimore. Të gjithë ata që kanë gabuar para ligjit duhet që të përgjigjen dhe do të ballafaqohen me gjoba adekuate, theksuan nga Inspektoriati për Ambient Jetësor. Nga kompania Elem deklaruan se pas kërkesës së Inspektoriatit për Ambient Jetësor janë ndërprer aktivitetet ndërtimore për ndërtimin e skiliftit me gjashtë ulse. Ata thonë se udhëheqësia e re e Elemit punon në nxjerrjen e të gjitha dokumenteve të nevojshme për ndërtimin e skiliftit me gjashtë ulse, i cili do të ndërtohet sipas të gjitha procedurave ligjore për mbrojtjen e ambientit jetësor. Qeveria e kaluar qendrore në vitin 2012 miratoi plan general për Kodrën e Diellit, i cili parashitë ndërtimin e hoteleve të reja, teleferikëve të rinj, si dhe vend parkimeve, por nga të gjitha këto projektet e paralajmëruara, asnjë nuk është realizuar. Filloi që të ndërtohet ski lifti me gjashtë ulse, por në dy raste për shkak të mos respektimit të ligjeve, organet kompetente ndaluan ndërtimin. Para tre viteve kishte edhe një tentativ të pasuksesshme për ndërtimin e një liqeni artificial në Ceri Pashina, e cila duheshte që të shërbeje për rekreacion si dhe për prodhimin e borës artificiale. Për ndërtimin e liqenit artificial u hap një grop e madhe, dhe për shkak të kësaj, një pjesë e madhe e kësaj hapsire u braktis. Por edhe projekti për ndërtimin e një liqeni artificial u ndalua, për shkak të disa lëshimeve në ndërtim. Vendi i planifikuar për liqenin artificial që ka shkatruar dhe shëmtuar malin, ende nuk është rivendosur në gjendjen e saj të mëparshme.